Pulesh për shumë. Ula s'nga the, hala këpucat. Pritet asë e refizhurit dhe këzimi për prizenit. Me nga e. Që ala zote e një manë. Unë e më të inqizu të shka, po se ditë cilë e më të inqizu, ullë. Po, më nësë dhe pa, unë. Staj e pa e tash. Staj. Kështë të sënë në mund të ingjizu, ojra, dhe ullë. A po nishë. Kështë të sënë që në mund të ingjizu, unë. Papa, hau! O, lëndu në doko të në. I i kja petë. Kështë e mërë?